Në zonën e Freskut, tek rruga e teleferikut, shesim një apartament 1+1 78.000 euro. Mirë se erdhët në shtëpi. Këtu ndodhemi tek pjesa e sallonit. Siç e shikoni, salloni ka kubaturë shumë të rregullt, katrore, ku këtu kemi të vendosur pjesën e kuzhinës, aspirimin e kemi aty lart dhe rrjedhimisht soba do jetë poshtë, më pas pjesa e lavamanit, frigorifer dhe gjitha, por ju e dini më mirë se si u përshtatet sipas stilit jetës suaj. Shtëpia, si salloni dhe dhoma gjumit, kanë orientim me diell, gjithashtu salloni ka dhe dalje në balkon. Dhe më pas këtu kemi të vendosur pjesën e televizorit dhe këtu pjesa e ekranit apo ambientit ndenjës. Vazhdojmë shikojmë pjesën tjetër të shtëpisë. Këtu është tualeti, tualeti është i sapo bërë. Dhe dhoma gjumit. Edhe dhoma gjumit ashtu si salloni është me kubaturë katrore dhe ka dalje në balkon. Ky apartament ka një sipërfaqe 59 metër katror. Ndodhet në katin e katërt banim i pesti nga toka, është me certifikat dhe me ashensor, për çmimin 78.000 euro. Na kontaktoni tek numrat e poshtëm telefonit. Shumë faleminderit.